Rastet e Valdrim Pietrit, kandidati trafikante Edi Ramës në Shkodër, Agim Kajmakut, kandidatit falsifikator të Edi Ramës në Vorë, Mark Babanit, kandidatit hajdut të Edi Ramës në Vaun e Dejës, nuk janë raste të izoluara. Një pjesë e mirë e përfaqësuesve të Edi Ramës në bashki të ndryshme të vendit kanë probleme me drejtësinë për shkak të kaluarës së tyre kriminale ose për lidhjet e tyre aktuale me krimin. Ajo çfarë lidh bashk të gjithë këta kandidat për kryetar bashkie, që e morën pushtetin me dhunë, është Edi Rama, prioriteti i cilit është të mbroj dhe promovoj këdo që i shërben pushtetit të ti kriminal. Njësoj si për Valdrim Pietrin, Agim Kajmakun, Mark Babanin, Edi Rama e di se edhe Qërim Ismailaj i bashkisë Mallakastrës ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit dhe duhet largohet me njëherë dhe të shkoj për para drejtësisë. Edi Rama e di se i përzjedhur i ti për Mallakastrën ka probleme me drejtësinë greke dhe se ka fshehur të vërtetën. Ky është një fakt që Edi Rama e di shumë mirë, po përpiqet të blej kohë për kriminalin tjetër që është zbuluar në bashki, këtë herë duke falsifikuar edhe dokumentat shtetërore, siç është formulari i dekriminalizimit. Strategjia e Edi Ramës për të mbrojtur kriminalin Qërim Ismailaj, me betimin se ai nuk është i dënuar dhe as i dëbuar nga Greqia, nuk ka asnjë vlerë. Ajo është një strategji e dështuar që do të ketë vetëm një përfundim. Edi Rama do të largohet me turp si kryeministër, i cili ofron vetëm një fakt për qytetarët, bashkëpunimin me krimin. Ashtu si kundër edhe premtuam, dy ditë më parë, sot do të publikojmë dokumente zyrtare dhe të pakundërshtueshme që provojnë se Qërim Ismailaj apo Edi Rama i Mallakastrës është person me rekorde kriminale. Si pas vërtetimit me numër protokolli 405 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Athinë, Edi Rama i Mallakastrës, Qërim Ismailaj, rezulton i dënuar me 3 vjet burgim nga gjykata e Kios më datë 25 shkurt të vitit 2000. Ai është dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosje dhe rrahje, dhe nuk e ka vuajtur dënimin për shkak të mosgjetjes në territorin grek. Si pas ligjit të dekriminalizimit, Qërim Ismailaj nuk mund të ushtroj asnjë funksion publik, as më pak të jetë kandidat për kryetar bashkie. Ai është subjekt ndalimi si pas ligjit për dekriminalizimin dhe duhet me njëherë të procedohet penalisht për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Sot nuk është koha për mashtrime, sot është koha për veprim nga organi i prokurorisë, është koha që ligjit të veproj dhe është koha që Edi Rama të mos fshihet pas Qërim Ismailajt, Valdrim Pietrit, Agim Kajmakut apo Mark Babanit. Edi Rama do të ndëshkohet me votë lirë dhe të ndershme për faktin që alternativa e tij vetme është krimi, për kandidimin individve me të shkuar kriminale dhe për tentativën e vijushme dhe të përsëritur për të futur në politik individ me të shkuar kriminale. Faleminderit.